Miqtë e Euronews, ju përshëndes, mirë se vini, do të jemi së bashku në 3 orët në vim, ku do të vijmë ndjekim në fakt seancën parlamentare, aty ku keni ndjekur të gjithë fjalën e kryeministrit Rama, por deri diku edhe komentin e bërë vetëm pak çaste më parë nga ana e Berishës nga jashtë parlamentit. Pritet që të mbaj fjalën e tij brenda seancës pas pak, por unë do doja që fillimisht, përpara se të lidhemi me kuvendin, të shkojmë te kolegja Eksiola Sheu, e cila ka ndjekur të gjitha zhvillimet e seancës plenare ditën e sotme. Eksiola, të përshëndes, të lutem, nëse mundesh na bësh një përmbledhje të pikave kryesore ku u ndal Berisha. Pyetja jote në fakt nuk mori përgjigje, megjithëse ishte tetë interesante. Nëse do ta pranonte apo jo një garë me Bashën për kreun e PD-s. Mirëdita Sidorela, vëmendjen më të madhe padyshim kuvendit e ka marrë rritja e pagave, ndërsa pak çaste më herët kemi ndjekur edhe deklaratën jashtë oborrit kuvendit të kryetarit të Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili më pas i është drejtuar seancës plenare. Fillimisht ai ka deklaruar dhe ka kërkuar nga kuvendi që të miratohet minimumi jetik prej 200 euro. Ndërkohë ka deklaruar se deputetët të cilët e mbështesin atë nuk do të votojnë rritjen e pagave. Në një linjë ka qenë në fakt sa i takon kësaj çështje edhe me Ministrin Rama, kur ky fundi deklaroi nga foltoria e kuvendit se sa i takon rritjes së pagave për deputetët dhe ministrave, të cilët u miratuan me kërkesën e tyre dy ditë më parë në Komisionin e Ekonomisë, do të kenë votën e tij kundër, për shkak se sipas kryeministrit Rama do të duhet që të përfundojë plot paketa brenda 2 viteve, ku rroga mesatare në Shqipëri të shkojë 900 euro. Në ato momente mund të votojmë sa i takon rritjes së pagave për ministrat dhe për deputetët. Do të shohim se cili do të jetë edhe në fakt vota dhe orientimi i grupit parlamentar socialist, teksa zoti Rama vetë tha se unë nuk do të ndikoj, por vota ime do të jetë kundër. Ndërkohë nga ana tjetër zoti Bardhi sa i takon kësaj çështje ka deklaruar se do të votohet, është një akt i vonuar dhe do të votohet rritja e pagave, ndërsa për të kthyer tek pyetja jote brenda zhvillimeve në Partinë Demokratike, të cilat kanë patur një interes gjatë këtyre ditëve pas edhe zgjedhjeve dhe pas humbjes në zgjedhjet lokale të 14 majit me rikthimin një ditë më parë të zotit Basha në skenën politike me një takim me të rinjt ku gjatë fjalimit ai deklaroi se dhe la të hapur mundësinë e rikthimit dhe kandidimit për kryetarin e Partisë Demokratike. Zoti Berisha drejt për drejt nuk ju përgjigj pyetjes time sa i takon nëse i trembet një gare me zotin Basha dhe ashtë i gatshëm ai për një garë për kryetarin e Partisë Demokratike me zotin Basha. Nuk e di, ai jep leje Rama sa. Ish kryetarin e Partisë Demokratike si një vegël të kryeministrit Rama dhe zoti Basha sipas zotit Berisha e bën agendën varësi të pra drejtimit që i jep kryeministri Rama. Ishte ky komenti i të gjitha pyetjeve lidhur me rikthimin në skenën politike të zotit Basha dhe një kandidim të mundshëm të tij sa i takon kryetarit, pra pozicionit për kryetar të Partisë Demokratike. Më pas zoti Berisha ju drejtua seancës plenare ku pritet që Rama, të ketë edhe një fjalë sa i takon rritjes së pagave, që duhet të në është... Nëse mund të shosh për një qast? Është kryeministri Rama, pikërisht, që po largohet. Okay. Po, është pikërisht automjeti kryeministrit Rama, i cili po largohet në këto momente nga ambientet e kuvendit. Duhet thënë se ka mbajtur për rreth 60 minuta një fjalë Sidorela në seancë plenare, më pas është larguar për disa çaste jashtë sallës së kuvendit dhe në këto momente, siç ndoqëm edhe nga pamjet që operatori mundësoi, po largohet nga seanca plenare, ndoshta për t'u rikthyer sërish orëve të pasdites, atëherë kur do të votohet edhe ligji për rritjen e pagave. Kujtojmë se ky ligj kërkon shumicë të thjeshtë votash me 71 vota. Në kushtet kur Partia Socialiste i ka votat për ta votuar nuk beson që do zgjasë shumë si proces e pagave, do të mbetet me interes se cili do të jetë drejtimi, i grupit parlamentar të Partisë Socialiste në kushtet kur kryeministri Rama deklaroi haptazi votën e tij kundër sa i takon rritjes pagave për deputetët dhe për ministrat. Do të jetë një proces që nuk do zgjasë shumë votimi, por nga ana tjetër kemi një numër të lartë të deputetëve të cilët janë regjistruar për të folur sa i takon rritjes së pagave, nuk dihet nëse do të qëndrojnë deri në fund për të folur apo do të tërhiqen ndoshta për të afruar edhe orarin e votimit. Eksole, dikush është detaj interesant për pyetjen që i ke drejtuar Berishës, se që në fakt ai nuk ta dha një përgjigje se do të pranonte ose jo të ishte kandidat në garë për kreun e Partisë Demokratike. Nëse marrim rregullat, statutin edhe gjithçka tjetër të kësaj partie, një person i përjashtuar nga partia nuk mund të kandidojë nëse nuk është pjesë e saj. Dhe Berisha ndoshta është në një pozitë jo fort komode për të dhënë një përgjigje nëse do të ishte i gatshëm të garonte me Bashën, që është aktualisht ligjërisht kryetari i Partisë Demokratike, apo jo. Megjithatë, për ta sqaruar edhe për ata që na ndjekin, edhe për të kuptuar pak sikletin në cilin e vure Berishën me pyetjen e drejtuar. Të falenderoj shumë Eksiola.
për gjithë problemin.